السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله نفان ريم صلوات الله سلامة بين أميري صلى الله عليه وسلم. شدت مير كيفن يريو پرveç problemi që fiton vet. Ajo është problem edhe për babën e vet, edhe për prindët e vet. Andaj çdo njeri dhe çdo erë nuk duhet të përtojnë nga veprat e mira e t'i lënë pas dore. Sepse kur njeriu bën një vepër të mirë, i thonë njerëzit, shikoni filanin çfarë edukati pas ka dhënë baba i vet. Shikoni atë vajzë çfarë edukati pas ka dhënë nona e vet. Andaj, se cili për nesh kur bën veprat mira, përveç që fiton shpëblimin për Zotit, ajo është nderë, krenari, vlerë edhe për prindrit e ti. Një tregim shumë interesant, një djalë i ri ishtë njësë me karavanin që shkonin për haqë, dhe se cilit ishkon të për para dhe jip kë ujtë e freskat. Dhe me te ishte edhe baba i vetë, e i tha, no djali e ri, pse për lodhësh ka shumë, tha, du që gjithë njerëzit të kuptojnë investimin e babas tim të konë. Dhe duke ecë, kur e shef devën që ishte baba i ti, mas nuk është baba aty. I tha, ku është baba? Tha, nuk e dim, kur unalëm dikon, shkoj me kry nevojën dhe pas kam betë aty. Para më do një othimet e fështira, të kalumen, shkretir, nëzet, tha une, me vrap, pas ka me të baba dikun keq. Ta në mene devën, më duk vetja se me ecë në kam ma shpejt mëri. Kër shkova të veni ku kishte nalë baba, e pash a i duk u falë. Shkova ja putha durt, ja putha balin, e përqafova se u gëzova se ishte gjallë. Edhe e mora babën, tha, shqip shpin. Ta djalem, tha, ecim, ta hip në shpin. Pas e që u stabilizu në shpinën teme, nisa me ecë, po eci kur po redhin lot e si syve ti tek unë, i thamë, po kon baba se po i dhimë se ma ti. Ta shë babë, se po kon? Ski nevoj me kajtë se kjo është obligim jem ndaj teje. Unë nuk e ndi vetën që kam lodhi ose mërzi, se të mbajti se kam obligim ndaj teje. Tha, jo biri jem, tha, nuk mërzit në pratë punë. Tha, mirë për tash e 20 vjetë, mund këtë vend, unë tha, e kumë majtë babën të më shpinë. E tha, e kuptova dhe u binda, se e mira ndaj prindit, po këthejet prapë në qëndu njo, e më slasin për atë që e pret njeri unë në ahiret. Andaj, ndërruar i vla, ndërruar a motër, bërë një punë të mira, gëzone me të Zotin, fitone shpërimin e ti, gëzone me te familjen, prindërit sidomos, dhe vazhdoni me vëmiri se Allahu të mirën e shpërlen dunja e pasaj edhe në ahiret. Sidomos, bamirësia ndaj prindërve, si që kanë thonë dietarët, bamirësia ndaj prindërve e fiton shpërimin që në dunja pasaj edhe në ahiret. Ashtu dhe si edhe keqen ndaj prindërive e merë në dëshkimin që në dunja pasaj edhe në ahiret. Zotin abëft bamirës, dhe i prindrëve tonë, Zotin e bëftë vepër mirë që me ta të fitojmë shpëmrimin e Zotit dhe gëzimin që e fusim në zemrat e prindrëve tonë. Zotin rujtë, wassalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh.